Serbët në Bosninë dhe Hercegovinë janë mentalisht të integruar me Serbinë dhe do ta mbështesin pavarësinë e përvendëtarë të Republikës Serbe. "Ne nuk duam të qëndrojmë këtu", tha Milorad Dodik në një intervistë në France Press. France Press shkruan se Dodik ka fundi të fundit shmar si të shmarrë me çështjen e pronave shtetorore, siç janë pronat e paluajtshme dhe pyjet, të cilat sipas sipas tipërkasin e entiteteve dhe ja që është i përjeta vdekje. Dërsa nga nga tjetër shteti Bosnia dhe Cekovinës pretendon se pronari tyre shteti, kjo që është ende nuk është gjithër ligjërisht dhe përfajsu e si lartë i bashkisë në dërkomtare, ma autoritetin për të miratuarës është fuqizuar ligjet, mund të jetë a i cilë të të gjikoj. Nëse kjo ndodhë në mund të shkrim në kuvendin popullor të Republika Srpska, dhe të marim vendi për pavarsin ton, ka pretenduar Dodi, duke shtuar. Ne do të të Serbët nga ushtëria, policia, institucionet e përbashta, ju rekomendoj që të mos e hymë kësa historie. Dodik për të ndonë se qëllimi për ndimi në shtabë bitë pa kuptim e bligën serbe dhe të kjojnë një bosnje dhe cëkovit të centralizuar. Marvesha i dejtonit ishte gabuar me ide në bashkimit të palve ndër për të ruajtur bosnje dhe cëkovinë në një imaginare. Me gjithse ishte një moment i shkëllqiu historik për përkuvizimin e komeve dhe krimin e pagjës të qëndrushme në Balkan. Kërcenimet për shkoput i retorika kundë shteti qëndror dhe a me presidenti rusë Vladimir Putin e kam